kuadri legjislativ dhe regulativ i këtij sistemi është në përmbuthje me standarde ndërkombëtare në fushën e parandalimit pastrimit të parave dhe garanton frenimin, ndalimin dhe detektimin e rasteve, sinjalizimin e tyre në çdo moment. Patjetër që asnjë vend nuk mund të ketë një sistem perfekt në lidhje me luftën ndaj pastrimit të parave, por mund të them që vendi ynë ka bërë hapa përpara në bazë të ligjit, të gjithë subjektet që janë pjesë e këtij ligji, duke filluar që nga bankat, institucionet financiare jo bank, noterët, zyrat e këmbimit valutor e tjera e tjera, pra ka një listë shumë të gjerë subjektesh, janë të detyruara që të raportojnë institucionin tonë të gjitha rastet e aktivitetit të dyshimt që ato detektojnë gjatë punës së tyre. Një fakt tjetër, i cili tregon edhe rritjen e efikasitetit të sistemit parandalues në vend, është edhe shuma ose shumat e bllokuara nga drejtoria jonë në vitet e fundit. Nga viti 2014 deri më sot që flasim, janë rreth 72 milion euro të bllokuara me urdhër bllokimi të përkohshëm nga drejtoria jonë si të dyshuara raste pastrimi parash. Ndërkohë që për një periudhë nga viti 2007-2008 deri në vitin 2013, në total kemi patur rreth 8 milion euro të bllokuara. Pra kemi një rritje të konsiderueshme të shumave të bllokuara, çka është marrë parasysh dhe na ka ndikuar dhe në vlerësimin e vitit 2015, duke bërë që të na nxjerrin nga lista e vendeve gri të listuara nga FATF-ja. Pas të statistikave që i referohen periudhës 10 mujore, statistikave paraprake po flasim, pra deri në fund të muajit tetor, neve kemi referuar në organet ligjzbatuese, pra policie e prokurori, 328 raste të dyshuara për pastrim parash. Vitin e kaluar, në gjatë gjithë vitit kanë qenë rreth 411 raste. Pra vitin 2016, nga 411 raste të dërguara në total në polici dhe prokurori, vetëm 8 raste kanë përfunduar për gjykim në gjykatë. Çka tregon një numër relativisht të ulët dhe ne këtë çështje kemi diskutuar gjithmonë me të dyja organet, si me policinë dhe prokurorinë. Shumica e veprave penale për cilat është dyshuar janë trafikimi narkotikëve, vjedhje, mashtrime, krimi organizuar e tjera e tjera. Institucioni ynë është pjesë e task force-s qendrore në luftën kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit, ashtu si kurse dhe në task force-n speciale e cila u paraqit javën e kaluar në luftën kundër krimit të organizuar. Dhe detyra jon është përtej këtyre task force-ave që krijohen ku ne japim kontributin ton, po detyra jon kryesore me ligj është mbledhja, analizimi dhe shpërndarja e rasteve të dyshuara për pastrim parash dhe financim terrorizmin në organet ligjzbatuese.